Groja e motit ka ringjallur dëshirën e fëmijëve për më shumë argëtim dhe lojra, por mundësitë që ofron kryeqyteti nuk janë të shumta, ndaj festat janë kthyer në raste më të mirë për prindër e fëmijë për të dalë nga rutina e përditshme. Ata janë bashkuar festimeve në Crystal Center në 5 vjetorin e hapjes së qendrës. Për disa ditë me radhë, qendra organizoi aktivitete të shumta argëtuese dhe kulturore. Por këtë fundjavë, vëmendja ishte tek të vegjlit me numrat e cirkut, karaoken dhe kërcimet. Familjarët nga lagjet të ndryshme të Tiranës kanë festuar në atmosferën e këtij 5 vjetori të Kristal. Por këto janë sigurisht fëmijët edhe ne bashkë me ta. Shumë bukur është. Këto të bëjnë gjithmonë. Fëmijët po kënaqen shumë, edhe me cirkun, edhe me muzikën, me gjitha. Sa herë ka festa vim këtu se i organizojnë shumë bukur. Shumë bukur. Gjatë javës ka pasur një sër aktivitetesh, si çelja e një ekspozite që përjetson të lëvizjet e emigrantëve shqiptar për të Adriatikut në dimensionin gjeografik e lindje perëndim. Megjithatë, koncerte, sfilada mode dhe shfaqje teatrale do ta shoqërojnë publikun kryeqytetas këtë mbrëmje.